Mirëmbrëma nga unë Hygerta Sako, dashur miq, jemi si gjithmonë me rubrikën sportive, siç do të hënë në mbrëmje. Fillimisht dëshiroj t'ju uroj ditëlindjen në këtij programi, duke qenë se ditën e djeshme mbushi 53 vjet nga fillimi i transmetimeve të saj dhe sigurisht edhe për mua, por edhe për gjithë stafin që punon për këtë emision, emisioni më i gjatë sportiv në ekranet shqiptare, është një kënaqësi e veçantë dhe sigurisht do të vazhdoj gjatë për t'ju sjell lajme, diskutimet, analizat më të fundit rreth kampionatit shqiptar. Përket javës 31, sigurisht do të flasim sot, kishte edhe rezultate interesante, ndeshje të bukura, gola spektakolar, përsa i përket rezultateve, Tirana ruan distancën prej 5 pikësh ndaj Partizanit, edhe pse fiton me vështirësi ndaj Kastriotit, ndërkohë që të kuqt kishim fituar më herët ndaj Erzenit. Edhe Laçi merr një 3 pikësh vërtet shumë të rëndësishëm ndaj Bylisit, duke ruajtur ecurinë e rezultateve pozitive, dhe Uta merr një pikë vërtet shumë të rëndësishme në Kukës, ndërkohë që ndoshta rezultati më surpriz dhe më i bukur ishte ai i Egnatias në Loro Boriqi, e cila, le të themi, arriti një rezultat historik ndaj Vllaznis me rezultatin 4-0. Gjithsesi do të diskutojmë sot me miq të përhershëm, por edhe të ftuar special, por fillimisht dëshiroj t'ju urojmë mbrëmje shkëlqimuçës. Mbrëmje. 5 pikësh distanca përsëri midis Tiranës dhe Partizanit, megjithatë duket sikur të dyja skuadrat e kishin të vështirë të fitonin edhe pse i luanin me ekipe që janë pak po themi të renditura poshtë në tabel. Pse ndodh kjo sipas teje? Ndodh sepse kemi thënë kampionati është i ngjeshur, skuadrat janë aty, të gjithë kanë objektivat e veta, edhe për të qëndruar dhe për të kapur zonën UEFA dhe për të mos shkuar te zona e play-out-it poshtë. Prandaj gjithë skuadrat duan pikë domethënë. Mendojnë që nga nesër ndeshjet marrin diçka domethënë që ti shpëtojnë këtyre ose të arrisin objektivat që kanë. Prandaj çdo ndeshje është e vështirë. Kjo u pa edhe te ndeshjet e edhe Partizanit dhe Tiranës, që dy ekipet që u mundën të do ndeshjet, po i bën qëndres shumë të fortë domethënë. Në aspektin e agresivitetit ishin skuadra që i vun pozitë domethënë, edhe Partizanin edhe më shumë Tiranës se Partizanin, por të dyja ndeshjet ishin fitore të vështira. Do të diskutojmë më gjatë më tej, ndërkohë ju urojmë mbrëmje Gerta Xhiu, si gjithmonë me ne. Mbrëmje. Ndërkohë, siç e thash edhe në hapjet e emisionit, një rezultat historik ishte fitoria e Egnatias në Shkodër në Loro Boriqi ndaj Vllaznisë me rezultatin 4-0. Në fakt shkodranëve nuk është se u ka ecur këtë vit me Rogozhinasit. Historik i referohesh shifrës. Egnatia 0-4. Shifra pra, sigurisht. Sepse i dha dhe një leksion në ndeshjen e parë të kupës. E për më tepër brenda. Në Shkodër. Dhe e barazoi në një episod në minutën e fundit. Dhe të jemi sinqerë, duke parë që ke një kundështar, duke ditë potencialin e kundështarit, prisja të shkojë diçka ndryshe në Vllaznia, më duk me një kuraj të egzageruar, duke vendosur, do shta për herë të parë në këtë sezon, një dyshe që nga minutë e parë, Kajna, Balaj, një 4-4 dysh, por që në fazën e ndërtimit dhe shikoni një 4-2-4, nuk kishte dy mbrojtës anësor, pa hyrë në detaje teknike, zhgënjim total dhe një zhgënjim që përsëritet nga javë në javë dhe jemi në ato limitet që themi që është opozit vështirë Vllaznia, Sheh Laçin që i është jemi në ato limitet që tekniku i ri, edhe pse bëri mirë të themi skuadra në ndeshjen e parë, ka unë besimi dhe ka unë besimi ai, domethënë kaloi në disa lëvizje dëshpëruara, i referohem këtu Ardit Hoxhaj, mbrojtësin pozicion të ri në mbrojtësin e djath. Por dhe skuadrën e shohë të pashpres, nuk e di çfarë duhet bëjë ndryshe në javën e vijim, por që shoh një Vllaznit dëshpëruar. Janë vetëm 5 javë në fakt, megjithatë do diskutojmë gjëra gjatë edhe për këtë ndeshje, ndërkohë që sot jemi edhe me Gentian Muçën, trajneri ekipit U21 të Tiranës, por edhe analist në platformën Tibo. Mirëmbrëma Genti, kënaqësi që jemi së bashku. Faleminderit juaj për ftesën. Doja një mendim përveç distancës 5 pikë. Tirana, çfarë ka më shumë se Partizani sipas mendimit tonë? Atëherë, sigurisht që nuk është një pyetje lehtë që mundi përgjigjet vetëm me një fjali, por do të thoja të paktën fazën e katërt, sigurisht që skuadra e Tiranës ka pasur një ecurim më pozitive dhe mbi të gjitha është një skuadër e cila ndoshta me ndryshim jo vetëm me skuadrën e Partizanit, por me të gjitha skuadrat që nga momenti i parë që fillon ndeshjet dhe deri në minutën e fundit ka një rritje konstante, gjë që me skuadrat e tjera nuk e shohim. Dhe jam më kot, shumica e goleve kanë ardhur pjesën e dytë apo qoftë minutat e fundit të ndeshjes. E fundit. Ndërkohë me ne sot është edhe Sokol Bulku, ai ka veshur si fanellën e Tiranës po ashtu edhe të Partizanit, tashmë është trajner futbolli në një akademi futbolli. Mirëmbrëma, mirëse erdhe. Faleminderit për ftesën. 5 javë përpara fundit dhe ky kampionat nuk ka vendosur asgjë.
Pse si vasteja? Nuk është se nuk ka vendosur asgjë, sepse dy vendet e para dihen, janë të shkëputura. Dhe dy vendet e fundit, nuk besoj se... Po janë ishte... dy vende për kampion, janë 3-4 skuadra për kupat e Europës. Të gjitha këto tregojnë që ky skuadrat nuk kanë qëndrueshmëri dhe kanë luhatje, kanë edhe ulje dhe ngritje nga çdo javë që kalon. Dhe nuk është ndonjë, si ta thuash, i barometri i mirë, sepse në të gjitha vendet e europiane dallohen ato skuadrat që kanë vazhdimësi dhe skuadrat që nuk mund të i përballojnë këto skuadra që janë lart. Po mendoj që gjersa janë aty afër, do jetë deri edhe 2-3 javë dhe pastaj duket trendi i gjitha ekipeve, sepse është dhe kupa në mes. Kupa vendos shumë se kush ekip do të shkojë në UEFA. Kjo që mendoj që për nga ana cilësisë nuk është në nivelin e dur, ndërsa për nga ana konkurencës është shumë i fortë. Me ne sot edhe kolegu Kristo Thoma, mi mbroma, Kristo. Të ishe edhe në koment të ndeshjes midis Vllaznisë dhe Egnatës, sepse ishte pikërisht kjo ndeshje që u transmetua drejt për drejt në ekranin e radio televizionit shqiptar. Rezultati që thamë edhe me Gerti që ndoshta nuk është parë në Loro Boriçi. U bëra kryeshtar gjatë komentit, edhe fillova të kërkoja humbje të Vllaznisë me 4 gola diferencë. Gjeta një 5-2 në Laç, një 4-1 me Skënderbeun e fortë atëherë në Korçë. Mu desh kohë të kërkoja ajsa, kur unë po kërkoja, Ignati kisha frikë se mos shënonte edhe golin e 5, sepse pati raste. Dhe e gjeta në shtator të 2010-ës, ka qenë sezoni Dinamo. Sezoni 2010-2011 ishte një fitore Dinamos. Kjo është, kjo është, kemi edhe me 4-0. Ka qenë Dinamo që vinte pas disa kampionatesh të fituara rresht, ka qenë një Dinamo shumë e fortë, por ka qenë ai vit i çuditshëm që ka qenë Dinamo e kohës së Muçës. Jo, ka qenë një vit më mbrapa. Një vit më. Sepse ka qenë Dinamo që çuditërisht në atë sezon në këtë ndeshje në shtator Dinamo si tek më kampion, një vit më pas. Atë po shpjegoj sepse më pas ula dhe pash për kuriozitet. Ishte ai sezon kur Dinamo në këtë javë ishte në vend të parë dhe më pas ka rënë nga kategoria. Ishte viti pastaj i rezultateve të çuditshme të Dinamos deri në rënien nga kategoria. Por kujtoi shtatori 2010-s, humbje 4-0. 10 përpara. Po. 4-0 dhe për më tepër në Loro Boriçi. Dhe mendoni çfarë diferenca se me gjithë respektin të padiskutueshëm për Egnatin e këtij sezoni, po flasi për një Dinamo të jashtëzakonshme atëherë. Edhe më bëri vërtet për shtypje, për te i asaj ndeshje me episode, por dhe një shpërfyturimi dhe dikushëm të Vllaznisë. Ndështë të më shumë fakte për shumë që po të kishtë që Tirana, po themi, o, pëse, ku di unë. Personashet që janë në studio që kanë luajtur ndeshje të tila ndoshta mund... Po nga Egnatja ndoshta dhe më shumë. Po ndoshta mund të thonë më mirë protagonistët se ku dhe më shumë në një derbi me një kundërshtar që ti nuk do të humbasësh kurse si, apo nda një skuadri që është në rritje tani. Gjithsesi është një është rezultat që bën habi dhe duhet të bëjnë që të reflektojnë. Për më tepër që ishte një humbje me këto shifra dhe merituar, do të thoja. Patjetër. Gjithsesi do të analizojmë me detaje edhe këtë ndeshje, ndërko ju urojmë mirëmbrëma si gjithmonë specialistit tonë të Moviolës Klajdi Kola. Mirëmbrëma. Çfarë note do t'u vëmë arbitrave këtë javë? Jo, këtë javë edhe varrit, ë? Dhe javë arbitrat kanë gjykuar ndeshje të vështira teknikisht, po sa vjen edhe më shumë shtohet edhe presioni nga faktorët e jashtëm në këto javë të fundit, sepse janë ndeshje vendimtare dhe gjyqtarët kanë bërë mirë me gabime që nuk mungojnë, por edhe pjesa e sistemit VAR duhet të bëjë edhe më mirë, por këtë javë nuk na kanë munguar ato gabime ku nuk ne janë shfaqur vijat apo këto gabime të rëndomta të sistemit VAR. Po notës mavure. Po not kaluse, do të shë. Not kaluse. Jo, desh, dhe ta pjusë kush janë faktorët e jashtëm që e qenë presion e vitë. Kush janë faktorët e jashtëm? Po, fillojnë të gjithë nga njëshja e klasifikimit, deri tek tifozët, po për shumë kam parë në përjetë sociale një presion të matë për arbitrin e ndeshjes Erzeni Partizani. Po, nga tifozët e Erzenit, dështë e ishte e tepërt. Presioni fillon dhe rritet, arbitrat duhet, jo duhet, por e kanë marrë parasysh të punë, kështu që e kaluan dhe atë sikletin e para 3 javë, kur kishin edhe frikë, tani janë burruar më tepër, kështu që kanë ndryshuar numrat.
E thënë nga Klajdi, kjo është vërtet shumë interesante. Mirë, do ju njohë në këtë moment e me shifrat e javës e 31, më pas do të kalojmë edhe tek kronikat e kryesuesve. Kemi patur këto sfida dhe këto rezultate. Bylis Laçi 0-2, Erzeni Partizani 1-2, Kuksi Teuta 0-0, Tirana Katrioti 1-0 dhe Vllaznia Ignatia 0-4. Renditja pas javës e 31 të shkjo, kreson Tirana me 59 pikë, ndjekur nga Partizani me 54, Ignatia 46, Laçi 43, Vllaznia 42, Teuta 39, Erzeni 38, Kuksi 37, Bylisi 33 dhe Kastrioti mbyll tabelën e klasifikimit me 31 pikë. Do ta nisim nga kronikat, nga fitoria e Tiranës me vështirësi në minutat e fundit ndaj Kastriotit, ndërkohë edhe me fitoren e Partizanit në Durrës 1-2 ndaj Erzenit. Kronikat e përgatitur si gjithmonë nga kolegu Kristo Thoma. Mund të ndodhte atëherë kur ndoshta askush nuk e priste, e në një tjetër kuptim ndodhi atëherë kur pak kush e priste. Java e 31 të superiores në ndeshjen e skajeve të renditjes të luajtur në Elbasan Arena, premtonte kronik të paralajmëruar, referuar formës së bardhë bluve në rezultate dhe boshtukut kruta në formacion, për pos 25 pikëve distancë në klasifikim. Por nuk u shfaq një sfidë me një pal të dorzuar, përkundrazi. Kastrioti ka meritën e rezistencës ekstreme deri në sfilitje dhe Tiranës, për të çdo episodi që një ndeshje ofron, ju desh edhe një herë fundi drithërues dhe vetëm një gol me kokë për ta mposhtur atë. Sigurisht që Tirana do të ishte më dominuese dhe më kërkuese dhe rastet do të duhej të flisnin për të, por krutanët të sajuar në vendosjen e formacionit dinë të mbrojnë me fanatizëm e madje hera herës edhe të provojnë të shfaqen kërcënues. Stojanovic arriti të shpëtonte thuajse mbi vi në fundin e pjesës së parë, me një ndërhyrje që ndoshta jepte edhe sinjale profecish, jo vetëm për të mbyllur fraksionin e parë pa gola. Edhe i dyti parashikoi me të njëjtën tablo që herë tentonte të merrte ngjyrat e njërës pal, e herë tjetra hiqte penelin për ta lënë gjithçka me zbehjen nistare. Pas krijimit të rasteve të provuara si nga Tirana, por edhe nga Kastrioti pa dorëzuar, zgjidhjet në këtë lojë kërkohen edhe nga Stoli. Dhe me Hasanin që tashmë nuk mund të jetë për herë vetëm zgjidhje, shehi vjoj me lëvizit e ti, duke hedhur në fusha Bazan dhe Hilën në përzierjen e kartave drejt suksesit. Mundësi shumë e kufizuar për çelën për të përgjigjur një trajçëm, por pas tonuar në fush, duke mos hezituar në kërkim edhe të kundërzbritjeve goditse që mund të çorodisnin edhe më shumë kundërshtarin, sfidën apo edhe vetë kampionatin. Por Tirana duket e mësuar tashmë të fitojë mes vështirësishe, duket madje sikur kështu i shijon edhe më shumë, sikur krijon më shumë entuziazëm, ashtu siç shihet edhe te goli i Hilës. Ishte devimi me kokë mes fushorit pas arkimit të Hasanit, që solli një goditje identike për të mposhtur thuajse njësoj të njëjti kundërshtar. Por tashmë në një moment më shumë se sa delikat të sezonit ku golat e tillë dhe pikët vlejnë edhe më shumë. Entuziazmi përzier edhe me dëshpërimin e kuptueshëm të kundërshtarit që solli edhe nervozizëm të tepërt në grimcat e fundit, që nuk mund të ndryshonin fatin e tashmë 5 fitoreve resh të Tiranës, që vlejnë për mënyrën se si janë arritur, që vlejnë pikë të çmuara, që vlejnë kreun e konfirmuar me plus 5. Keqardhje krutane për dorëzimin në fund, por vetëm për këtë ndeshje, askush nuk mund të flejë qetë duke i parë ata në fundin e renditjes. Fitoria e Tiranës ishte edhe një shkarkim presioni pas asaj të Partizanit një ditë më parë në Durrës përballë Erzenit, një kundërshtari as pak komod për te vështirësive që po kalon në javët e fundit. Partizani nisi të tregonte dëshirën për dominim menjëherë duke kërkuar, siç na ka mësuar, qarkullimin e topit dhe krimin e hapësirave edhe me aftësitë e sulmuesve të tij, Mba e Da Silva. Por po ashtu siç na ka mësuar hera herës lejon diçka që kundërshtarët kërkojnë ta shfrytëzojnë maksimalisht. Në të 19-ën duhej ndërhyrja e Recepit, madje e dyfisht, në goditjet e një pasqyshme të shijakasve për të mbajtur rezultatin të paprekur. Me vendasit që natyrshëm vuanin edhe mungesat e shumta, kryesisht në mbrojtje, në tërsinë e saj pjesa e parë luajt në ritmin e të kuqjve që gjithsesi nuk po jepnin goditjen e dur, me rastin më emblematik atë të minutës së tretë shtesë, kur as Murataj, as Rapaj e as kush tjetër nuk goditën dot portën pas një endjeje në zonën kundërshtare. Pa gola pjesa e parë dhe pas vëndësime nisi e dyta me kryeqytetasit që do të provonin çdo mënyrë për të prishur ekuilibrin në rezultat. Dhe në vijim të një goditje e dënimi në të 60-ën, skema e tyre funksionoi për të sjellë golin e avantazhit. I teti Da Silvës në këtë kampionat që nxirrte në pa edhe vendosin as pak të saktë elementëve për bërës të pamësuar me njëri tjetrin në prapavijën shijakase. Një gol që diktonte reagimin e Erzenit, skuadre e cila e ka cilësinë të krijojë e kërcënoi, duke marrë madje më shumë kuraj në të 83-ën, pas kartonit të dytë të verë të Sotës që i la të tij me një lojtar më pak.
por ashtu si një fazë më parë Partizani gjeti forca edhe me 10 lojtar dhe Hoti tregoi edhe një herë aftësitë e tij goditëse, duke i çuar shifrat në 2-0 në të 86-ën dhe duke kthyer qetësi e siguri në kampin e tij, e për më tepër duke çvlerësuar golin e Shijakasve i shënuar në minutën e 99 pasi penalltie që ngjalli shumë diskutime. Nuk gaboi kroati Kahrimanovic që shënoi dhe ai golin e tij të 8 në kampionat, por që pati vlerë vetëm për statistika personale, sepse Erzeni tashmë numëron vetëm 2 pikë në 6 ndeshjet e fundit, të cilat janë shumë pak për të pasur qetësi. Në krahun tjetër Partizani kaloi një provë delikate, duke mbajtur ende Tiranën kryesuese në distancë prekjeje. Themi përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në rubrika sportive, do ta nisim nga fitoria e Tiranës ndaj Kastriotit në Elbasan Arena me Muçën, sigurisht, një analistë 90 minutësh. Pse kaq pak raste Tirana dhe pse kishte e përsi territoriale, duhet të them? Jo, po të shikojmë ndeshjen që nga fillimi u dukte që Tirana do kishte vështirësi edhe në ndeshje sepse u dukte që Kastrioti ishte fut me qëllim për të marrë një pikë, domethënë, për t'ia bërë të vështirë Tiranës dhe pastaj po ta nervozote, po ta kapte në erë dhe në befasi, po t'i merte edhe më shumë, do ishte. Por qëllimi kryesor ishte në asnjë moment mos hapi, mos krijonte hapësira, mboshte trinin shumë lojtarët e zonës dhe po ta shikosh në shumicën e rasteve, 7-8 lojtarë ishin gjithmonë aty, domethënë, kurse që sulmonte Tirana. Ja bëri shumë të vështirë, por Tirana nuk e humbi qetësinë, domethënë. Bërja të lojën e vet, me ato lojtarë që ka, sepse një ekip që nuk ka eksperiencë, domethënë mund ta humbi qetësinë dhe mund të ikit ndeshje nga durr. Po deri në momentin e fundit e çakulloi topin me qetësi, ato pak raste që i krijoi, por nuk e humbi asnjëherë atë. Dhe u dukte që nga momenti ne që kemi ndjek Tiranën, kemi qenë pjesë e saj, Tirana deri në momentin e fundit duhet të ruar sepse patjetër sepse personi vjen rritje. Më duket se ka qenë dhe ndeshje tjetër që ka fituar me Kastriotin. Ka fituar në Kamës, në shtesë madje, në Liçi me kokë. Është kurse një soi. Prandaj them që Tirana ishte edhe aty pati edhe nervozizëm për ashtu është. Po. Një ndeshje që e fitoi, një ndeshje që tani në fund çdo ndeshje thash është e vështirë. Nuk është problemi i problemi taktik, por është më shumë problem karakteri, duhet një skuadër që të ketë karakter, të luftojë deri në momentin e fundit. Një skuadë që nuk i del goli deri në minutën 90 dhe nervozohet edhe hum, por Tirana e bëri këtë. Ka lojtarë që në momentet veçanta e nxjerrin rezultatin edhe ka marrë 3 pikë shumë të vlefshme. Patjetër shumë të rëndësishëm. Ndërkohë, Gerti, e prisje një ndeshje të tillë nga Kastrioti? Duhet të thënë që i mungonin titullar vërtet shumë të rëndësishëm. Madje edhe Kodra që tha Emiliano Çela që shpresonte pra që do t'i rikthehej edhe ai u dënua. Në konfidencë tekniku u shprej javën e kaluar tu tha që okay, më mungojnë disa, por ata që më rikthehen janë po pra i referoi Kodrës, po Kodra u dënua. Po nisë, ishin dhe dy lojtarë tjerë. Janë lojtarë që më përshtatin në sistemin e lojës atë që kam unë në kohë për t'i luajtur kundër Tiranës. Dhe pikërisht. Dhe Kastrioti unë e prisja, sepse ishte edhe çdo javë tani më, domethënë ata japin maksimumin. Ashtu si kundër prisja të shkojë të njëjtën Tiranë. Nëse do të shikonim nga eva një javë një Tiranë që fiton, të themi me fat apo me një episod, do thoshim që ligji i kompensimit të futbollit do ta preki shumë shpejt, por që ajo e komplementojmë çdo javë dhe fiton e para njëherë Tirana fiton një skuadër që nuk fiton një herë mund të fitosh rastisht minutën e fundit, por kur ke feeling me fitoren, kur ke besimin, do të vi goli. Ashtu si kundër, skuadret që luajnë përballë Tiranës e kanë dashur pa dashur kur vjen një farë trysni e presioni, autopresion të themi, përveç presionit Tiranës, dhe vjen panik. Mungesë përqendrimi, pastaj goli që pësohet minutat e para dhe minutat e fundit është Mungesë përqendrimi dhe në 70-80% e rasteve e pësojnë skuadrat inferiore, dhe më thënë skuadrat e dobta. Rallë mund të ndodhi që mund të shënosh Tiranës apo një skuadrë elitare gola sekondën e fundit. Por që kjo Tiranë... Tiranës e për skuadrat e tjera nuk do isha ka shumë dhe akord. Kampion e fuqi, nuk është rastësisht. Ata janë, dhe më thënë, nuk pretë që të jenë të bukur, aqë më tepër që nuk ishte asa baze nga minut e parë.
në këtë ndeshje dhe janë pragmatist. Luajnë qet me besim dhe mos harrojmë një fakt. Kan dy ndeshje radh që nuk pësojnë. Dhe është një tregus që okay, arma më e fortë e tyre është soliditeti i skuadrës pas defensive dhe kanë humbur në manovër ofensive, por që janë cinik. Nxjerrin golin pragmatist. Marrin tre pikët. Po, edhe shej, dhe shej e tha që tani nuk na intereson më loja dhe është futi kampionatit, intereson pikët. Patjetër duhen pikët. Dhe pikërisht për këtë dua të pyes Pagenin sepse shej pas ndeshjes deklaroi që më shijoi më shumë kjo fitore se sa ajo në Shkodër ndaj Vllaznisë. Se sipas teje. Edhe unë ndoshta e ka patur këtë ndjesi. Do të thoja që krahas analizës që i bën të dy ishtra një herë të mi, pa asgjë asnjë presje, sigurisht që skuadra e Tiranës veçanërisht ka pasu edhe një rritje reparti mbrojtjes. Reparti i cili Tirana, skuadra e Tiranës ka vuajtur jo pak, duke filluar që nga mënyra se si trajneri Shej preferon ta ndërtoi lojën, dhe më pas edhe mënyra se si të mbrohet, apo gabime apo ndoshta përgjegjësi që kanë ardhur që mbas ndeshjes në derbi dhe kjo, po themi kjo katshe apo dysha më tepër e qendrës, ka pasur luhati disi, por që nga ndeshja me Vllaznin ka pasur goxha rritje, ka dhënë goxha siguri. Pra kemi rikthimin e asaj mbrojtje e cila e shpalli Tiranën kampion vitin e kaluar dhe sigurisht portieri Bekaj, i cili patjetër është një siguri. Një siguri e shtuar, pra jo vetëm gjatë lojës, por gjithashtu edhe gjatë goditjeve standarde dhe mbi të gjitha edhe gjatë penaltive. Sigurisht që skuadra e Tiranës ndryshon shumë gjatë lojës, jo vetëm në varësi të kampionatit, por edhe në varësi të nevojave të saj për të arritur tek goli. Sigurisht këto dy ndeshje kemi parë dhe lojtar shumë të ri, që ndoshta unë personalisht gjumësi nuk i kisha parë që nga ndeshja me Kuksin, fazën e ndeshjen e parë të fazës së tre, tashmë rikthehet në dy ndeshje shumë të vështira dhe të veçanta dhe bën më të mirën, pra sikur të ishte pjesë e kësaj skuadre. Po ashtu kemi Ardit Hilën, i cili jo vetëm duhet pse duket sikur këto javët e fundit Tirana sikur i gjen ato lojtarët që do zgjidhin ndeshjen. Por të mos folur pastaj për Asani, i cili nga krau i tij natyrshëm në kraun e djathtë, pastaj sposohet në kraun e majtë, tani për shkak të mungesës së Nikshit fillimisht më pas dhe ta bazisht duhet të përshtatet, po gjithashtu në qendër, pra kemi një skuadër dhe kemi lojtarë të cilët bëjnë gjithçka për të shpallur kampion, aq më tepër që janë kaq afër këtij objektivi dhe sigurisht bëjnë maksimumin dhe unë duhet të cek edhe deklaratën që bëri Aleksi, pra ne jemi një si një familje aty, pra e duam kaq shumë. Dhe natyrshëm ishte një gëzim aq i madh dhe po ta shikosh festën që jo trajneri Shej po. Stoli i Tiranës ka bërë mbas ndeshjes, pa diskutim që nuk e kemi parë në Shkodër. Por vjen edhe aty në momentet e fundit pastaj është sigurisht që është e dyfisht festa. Sokol, duket sikur e përmendëm pak, domethënë që duket sikur nuk ke humbet kurr durimin Tirana. Domethënë deri në sekondën e fundit, derisa të fshëllej arbitri, gjithmonë do ta kërkoj golin dhe sigurisht shpeshherë është shpërblyer. Nuk diskutohet, ne jemi rritur me këtë frym, gjithë brezat e kanë trashëguar, edhe ku ka qenë profesor Çimi, kështu që Tirana nuk vdes kur, nuk dorëzohet kur, por strategjit që ka zjedhur trajneri me këto ekipet e vogla, duhet përshtasi pak lojtarët në pjesën ofensive që e tha dhe Gerti, sepse duhet ketë lojtarë më një kundra një që të kryon superioritet dhe prandaj me zore ka fituar ndeshjen edhe këtë ndeshje me Kastriotin dhe ndeshjen tjetër. Sepse Kastrioti mbyllet dhe nuk ka, sidomos ke pjesa për para, Tirana nuk i ka ato lojtarët përveç Hasani, dhe më thënë ka, se në, është shumë e vështirë, a e ka ndërtuar ekipin janar edhe Tirana, edhe Partizane ka ndërtuar nga fillimi përsa i përket pjesës për para. Qofse Tirana ka shumë stabilitet edhe duke futur dhe portierin, dhe repartin e mesfushës e ka shumë të fortë, ka gjithë lojtarë që hynë aty lëvizin dhe bën protagonist qoftë në lojën defensive, por dhe shënojnë dhe gola. Dhe golat pak a shumë po shpërndahen te lojtarë të ndryshëm, gjë që e krijon atë stofin e një skuadre që tani kanë plus kanë atmosferë, kanë harmoni me njëri tjetrin. Po edhe pesë në pesë. Nuk harroj fjalën që ka thënë Gerti me Egnatin. Pa pik turpi thanë nejten gjithë poshtë linjës topit. Domethënë, Shej po i përdor të gjitha kartat, sepse dhe nuk i ka ato lojtarë që Tirana tjetë spektakolare. Por që të fitosh kampionatin është një gjë shumë, domethënë se me këto lojtarë që ka për momentin. Kështu që do të shoja të analizës që bëri ish sportistim, se
Po, hobra, se e tha vet, po si nuk ja lesh ta thosh, do të thënë ndonjë. Po tregova më shpejt. Ndonjë. Se presorçimi është modest. Do të ndonjë djalë i ri akoma që është i ri, domethënë e ka shumë kështu të rëndësishme ta thotë që ti që nxënsi. Doja të shtoja. Okej, domethënë gjithë skuadra në aspektin mbrojtës, por është përmirësuar shumë filtri para mbrojtjes. Domethënë kam filluar lushja nuk është më ai javë të para. Patjetër. Ti jep më siguri, bën metra më shumë dhe jo rastisht edhe ndërhohet sepse konsumon shumë, duke ditur që pjesa lart nuk të garantojnë. Do të thënë u fut këtë radhë gjumsi nga minuta e parë sepse mungonte, por nuk përmendi, imagjino, do të thënë që nuk është se ka shumë kohë që mungon Patrik, por që tash nuk konsiderohet më dhe nuk zihet me nevojë, do të thënë thuhet thjesht mungesa e abazaj të themi apo në një lojtar tjetër. Por që në të tërën, të gjithë lojtarët që aktivizohen, që janë me pikatore 13, 14, maksimum 15, shkuam deri te Berisha e vënë kaluar, japin 200%. Mirë, patjetër që japin lojtarë, patjetër dhe atmosfera, por sigurisht që pikë e fortë është trajneri. Morges Shehi në këtë Tiranë që edhe pse ndoshta nuk i ka mundësitë në 100% që ne saj, përsëri arrin të marrë maksimumin. Kristo, me Teutën është javën që vjen Tirana, por ka humbur një, po themi, një pik vërtet shumë të rëndësishme skuadrës, si që është Bekaj. Nuk luan Bekaj në transfer dhe me Teutën. Kështu... Ja, Genti thot, o, bo. Kështu që ata 14 apo 15, këtë javë, detyrimisht do të bën 16, sepse do të shtohet edhe portieri që do të luajë, që ndoshta do të jetë Lika dhe do të shihet si do të shkojë. Interesant është fakti që Bekaj, sepse ne i ndjekim javë pas jave dhe duke qenë në komente kush janë lojtarët që rrezikojnë njërin tjetrin dhe ka qenë në javën e 14 që i reziston tendencës për të marrë një karton të verë për mos të humbur ndeshjen e radhës. Dhe interesant është fakti, do ta them dhe atë, interesant është fakti që kartonin e verë dhe ka marrë të fundit të tretin ndeshjen me Teutën. Dhe janë dy faza fikse që shkon dhe ndeshjen me Teutën do të mungoj. E mori për atë që Muça thotë që nuk i lejohet portierit që të bëjë aq shumë metra, pavarësisht bon sensit apo arsyes që ai ka shkuar ndoshta në një situatë të tillë, edhe për të ndarë, po të themi ne në gjuhën komune, atë që po ndodhte në fushë të lojës, por nuk i lejohet që të portierit lërë zonën e tij dhe të shkojë dhe është në shkuar me kartonin e verdh. Ajo që ndoja të thoja është që duhet të jap një mesazh, gjithmonë duhet të japim një mesazh që situata të tilla si ai fund ndeshjes mes Tiranës dhe Kastriotit nuk duhet të ndodhin. Tani kuptohen emocionet e forta të lojtarëve në momente kur pson gol minutat e fundit, por ne futbollin e ndjekim dhe duam që të sjellim sa më shumë njerëz në stadium, qoftë fëmia apo qoftë edhe vajza, që të shohim gjë krejt tjetër nga ajo që ndodh në situata të tilla. Është e shmangshme, mendoj. Natyrisht që nuk është të thjesht ideja një lojtari apo një emri të përveçëm, unë mendoj që dhe stafet duhet punojnë shumë që situata të tilla të shmangë. Edhe presioni që vjen nga tribunat, sido që të jetë fund kampionati apo çfarë do lloj gjëje që të luhet, ato nuk të japin pikë dhe janë vetëm e shëmtojnë futbollin. Shumë e vërtetë, edhe shpresoj që ta dëgjojnë të paktën këtë mesazh edhe Kristo. Shkojmë tek rasti i diskutueshëm, kemi në kemi patjetër goxha, edhe trajneri i Kastriotit është ka polemizuar për vendimet e gjyqtarit. Lutem regjia në leduallet anësore nëse është e mundur. Gjyqtari kryesor takimit ka qenë Yze Iraj në dhomën e teknologjisë Rusta. Fillimisht në minutën e 4 ka pretenduar kruja për karton të verdh për këtë ndërhyrje. Nuk mendoj që kemi të bëjmë me karton të verdh. Gjyqtari ka vëshëlluar për faull. Është një ndërhyrje normale, pengim, nuk ka as ndërhyrje me taka dhe as aksion premtues, kështu që i drejtë vendimi për mos të dhënë karton për mes fushorin e Tiranës. Ky është momenti i parë, është pretenduar për karton të verdh i drejtë vendimi arbitrit. Ktu është momenti i ndëshkimit me karton të verdh nga ana e Karakaçit. Kartoni i parë i verdh, është kjo ndërhyrje, pasi mes fushori i Tiranës largon topin, vjen goditja nga ana e mes fushorit të Kastriotit dhe me të drejtë gjyqtari i vëshëllon për faull dhe karton të verdh. Është ky moment. Po. Mendoj që ka vepruar drejt, sepse është ndërhyrje e rezikshme pas largimit të topit, nuk është direkt në gabile në kundështarit. Jo, nuk anon partë e kuqe apo është? Jo, nuk është e kuqe, sepse ndërhyrja këtu është goditje me pjesën e trinës dhe pas largimit të në që se do ishte tak, atëre do kishte tjetër diskutim. Vazhdojmë? Momenti tjetër është
është kjo korne, ose kjo preke topi me dorën pas dalje e topit në korner, ku është ka pretenduar ekipi i Kastriotit, sepse nga kjo korne, ka ardhur goli i Tiranës, është pretenduar për preke topi me dorë dhe në pas për korne, nuk duat të gjykoj preke topi me dorë apo jo, duat të diskutoj vetëm ndërhyrjen apo jo të sistemit VAR. Pra, nga kjo goditje nga këndi, është pretenduar që ka pas faul. Duhet të ndryrin të sistemi VAR, si pas ekipit MIK, duhet të ndryrin të sistemi VAR që të këthen të vendimin për... Nuk e lejon protokollin VAR. Protokolli sistemit VAR, në basi topi ka dal jashtë, është shekuar vendimin, nuk ndryrin sistemi VAR. Më falë, për ta përforcuar. Ansori ka pavin e qartë. Edhe goditje dënimi, në qofë se shkon gol, VAR-i nuk e këthen, në qofë se nuk ka qënë, ka qënë e ka buar. Ne kemi dhe ndërmjet 2-3 aksioneve, nuk ndryrin më sistemi VAR. Pra, duhet edhe falë në qofë se është direkt shronohet gol, atërë ndryrin sistemi VAR. Pra, për të sjaruar opinionin publik, këtu nuk duhet të ndryrë sistemi VAR pasi topi ka dalë në goditjen nga këndi. Duket se shpreke me dorë, duket se kur ka rënë. Ka preke me dorë, por nuk është e qartë nëse shkon nga trupi në krah apo shkon direkt në krah. Duket vetëm ansorishë. Po pra, vetëm asistenti e shikon, kështu që por diskutimi këtu është që nuk ndryrë sistemi VAR për të kthyer goditjen nga këndi. Duket se dorën ka këtu brapa të majtën. Po më duket. Kë momenti tjetër i diskutueshëm është pretenduar për pozicion jashtë loje gol i shënuar. Nuk mendoj që kemi të bëjmë me pozicionin e shloj, është qartësisht i verifikueshëm pozicioni i rregullt i Hilës. Ky është momenti. Kur është krosuar, duket Hila që është shumë brenda, kështu që Stojanovic e mban. Ka bërë një lëvizje, ndoshta këtu është gënjur, por mendoj që goli është krejtësisht i rregullt. Duket. Mbas synimit të golit, këtu duket. Mbas Sori është në linjë, kështu. Mbas synimit të golit, pastaj kanë ardhur ato pamjet që Kristo sapo komentoi, që nuk janë të bukura për të parë, por që ndodhin, nuk duhet ndodhin, por që gjithë situata ka agravuar mbas synimit të golit, mbas gëzimit të ekipit të Tiranës. Aty Lushkja nuk e kuptoi se çka dashur në fush mesuri i Tiranës. Dhe është kacafytur, në të thëjmë në gjurë Shqipe, me Karakacin. Karakacin, po. Mori karton në Shqipe? Po, Lushkja nuk ka marrë karton të verdh, ju lutem regjet, ka lutem tek pamjet e... Po, ju lutem pamjet e përplasit. E përplasit. Ati e Karakacin është dëshkuar me kartonin e dy të verdh pas kacafytjes, do të tësha me Lushkja. Duhet të ndëshkoj edhe Lushkja. Së kacafytje. Për plasja. Besa duke nuk e kemi pamjen. Janë kapur të dy me duart në lartësinë e fytit, kështu që mendoj që është i drejt vendimi i gjyqtarit për të ndëshkuar me kartonin e dy të verdh Karakacin. Dhe për gabimi ti dhe Beka ishtë ndëshkuar me të drejt sepse ka ardhë nga zona edhe pse për të ndarë, por nuk duhet të vi portieri. Por nuk duhet lëvizin e vendi vetë, po? Por ndërhyrja e Lushkjas duhet të ndëshkoj edhe ai me karton të kuq. Sepse Lushkja normalisht nuk është në vendin e vet. Sepse Lushkja ka shkuar për festuar golin, okej, nuk është pjesë e asaj, por vjen pjesë, bëhet pjesë e situatës, e para që nuk është lojtari i fushës dhe preket me duar me kjo me pamje filmike? Me pamje filmike nuk e vërteton dot që e ka qelluar apo jo, sepse Komisioni i Disiplinës ndërhyen vetëm kur ka goditje. Jo, për vendodhjen e Lushkës, gjyqtari e vendos. Gjyqtari e nuk kemi, nuk ndërhyen dot sistemi VAR për kartonin të kuq të Lushkës, por duhet ndëshkuar dhe Lushkja me karton të kuq. Okej, këto ishin rastet e diskutueshme. Të kuq apo të verdh? Të kuq mendoj unë, sepse jam vënë duart në fyt. Të dy lojtarë. Atëherë duhet ishin të dy të kuq. Ja, i shohim pamjet, jam në fund. Po të dy të kuq, po Karakaci ka dhënë të dy të verdh, okej, është i justifikuar. Për mendimin tim duhet. Ajo pastaj se aty mund të hyjë te Komisioni i Disiplinës. Për mendimin tim duhet të jenë të dy kartona të kuq. Për mendimin tim. Ka material për Komision Disipline këtu? Ja. Varet çka ka shkruar arbitri, por arbitri e ka ndëshkuar me karton të verdh dhe këtu dhe qëndron ndëshkimi i fushës. Nuk ka goditje, qëndron ndëshkimi i fushës. Qofse do ishte me karton të kuq, atëherë do mund të bëj. Por këto pamje pastaj është ndëshkuar dhe me karton të kuq Selmani. Nuk kemi pamje filmike për ta vërtetuar se çfarë ka ndodhur, kështu që nuk komentoj dot për kartonin e kuq. Mbetet të besojmë gjyqtarin, ndoshta ka pas ndonjë sharje ose ndonjë gjë, nuk e di, por që qartë. Nuk japim dot koment kur nuk kemi pamje për çfarë është ndëshkuar. Mirë, këto ishin rastet e diskutueshme. Kemi edhe një moment tjetër kur Tirana ka shënuar golin e dytë. Asistenti Mani ka ngritur me një flamuri për të sinjalizuar pozicionin jashtë loje.
nuk na është servirur vira, via e sistemit VAR, por dukshëm me sy duket që goli ka qenë në pozicion jashtë lojë. Mesa duket nuk e kemi atë pamje, pra jemi duke parë akoma pamjet që ishin ndërkohë në transmetim. Okej, faleminderit Klajden, lidhje me këtë ndeshje. Ndërkohë shkojmë tek fitoria e Partizanit ndaj Erzenit. Duket sikur e kishte në kontroll Muça Partizani lojën, po prap kjo dije që do ishte një ndeshje fortë. Vështirësi, dhe, sepse Erzeni ishte në situatë vështirë dhe Partizani natyrisht që do që mos i shkëputi Tiranës dhe parashikoi një ndeshje fortë edhe ashtu ndodhi, domthonë. Po ta shikosh gjatë gjithë ndeshjes pati agresivitet në dy skuadër. Partizani u përgjigjet të agresivitetit që skuadra e Erzenit parashikoi të kishte dhe Partizani luti me të u përgjigjet me të njëjtën monedhë. Ishte një ndeshje fortë me dy luftime nga dy palët. Partizani ishte më i qartë në lojën, Erzeni ishte pak më konfuz, por Partizani që i qartë shkonte më afër golit, domethënë, me lojtarët që ka, krijoi situata më të mira derisa realizoi golin e parë, pastaj çdo gjë u bë më lehtë. Mhm. Të pëlqeu Partizani me këtë skem? Që përdori trajneri? Nuk është se më duket sikur ta bëj çdo rubrik të pyetje. Partizani tani ai ka konsoliduar skuadrën dhe po shikojmë po ata lojtarë, domethënë, e ka skuadrën që ai mendon që mund të shkojë deri në fund të ndjekë Tiranë deri në derbi, pastaj mbas derbit shikojmë domethënë si do vi situata, por edhe lojtarët që kanë ardhur mbar për shkakun ka marr atë gjendjen e tij më të mirë, sepse në fillim ishte konfuz. Është krijuar një dyshe domethënë midis dy lojtarëve që ai i vendos Silva dhe Mbadhi. Mundohen të manovrojnë me njëri tjetrin, kombinojnë me njëri tjetrin. Pastaj pjesa tjetër e Partizanit është shumë aktive, sidomos tre lojtarët e mesit fushës janë lojtarë që kanë peshën kryesore të skuadrës, domethënë. Tre lojtarët e mesit fushës që ka Partizani, lojtarë që po luajnë mirë dhe po mbajnë peshën kryesore të skuadrës. Okej. Okay. Për sa i përket mbrojtjes Gerti, e nis këtë herë preka që nga fillimi. Dhe ndërkohë duhet të më shpjegosh pas daljes së sotës me të kujt si ndryshuan skuadrat. Para preka dihet mungesa gjatë që prej dëmtimit dhe u rikthye pastaj pati dy ndeshje që nuk po aktivizoi, një investim i klubit, është një lojtar 2003 për mua në gjykimin tim është një lojtar më të mirë, mbrojtës më të mirë të rinj shqiptar dhe e justifikoi këtë ndeshje? Cilësit që ka? 100%. Ne ka bërë ndeshje, ka bërë komplet gjithë skuadra fazën mbrojtëse edhe specifikisht treshja e Prapavijës me në një problematik të vogël. Që me që përmendët dhe sotën, pa. Që momentin e parë që është ndëshkuar me kartonin e verdhë, unë pash disa lëvizje në bankinë dhe besoja që mund të kish një lëvizje. O bëgati Buxhelaj. Po pra. Dhe pikërisht për ta shmangur një karton të dy të mundshëm me logjikë. E pash një lëvizje të tillë, ai sa mund mundsonte ekrani, pamjet, por që ndoshta tekniku, kanë kaluar minutat, nevoja... Shënuar goli. Shënuar goli dhe prap pati një ndryrje tjetër që u fal. Nga kryesori, prisja prap një lëvizje, dërsa erdi kartoni kuq. Pastaj, Partizani, ashtu si kundër e Tirana, me një lojtar caktuar, si që është Rimal Agjiu, për shumë që një moment caktuar, për nevoja skuadrës, nga një winger ansori, temi, në kraun e majt, mund të posënojët si mbrojtës i djath, i ka alternativat brënda. Dhe Atanaskovski ishtë lojtari që ka luajtur në treshe, dhe pa humbur, edhe temi edhe atë profil në ofensiv, që ka e ka krijuar, e ka kthyer tashmë në fizionomi të vetëm Partizani me aktivizimin e Buxhelaj. Atanaskovski vazhdon manovra dhe jo rastisht edhe goli erdhi logjikshëm. Ndoshta më problematik ishte dalja e Hadrojit pastaj, që mund të jetë më mbrapa, por bëri se dëmtu me treqje. Ato do ta shohim, po them dhe përgjatë lojës aty u detyrua sërish ta sajonte mbrojtjen. Me Muratajin që u vendos në krahun e djathtë mjafton që jetë një sportist që garanton intensitet, agresivitet, si që ka Murataj, pamërsisht në një problem të vogël, në situata një kundë një, si që ishte një rast, ndoshta i diskutushëm, por që për mua në gjykimit nuk ishte penaltiv, apo dhe vendosja në treshe, apo në katëshe, diagonal, apo në horizontal, në prapavi, gjë që një lojtar që duke që mesushor, nuk është se e ka në profilin e vetë. Gjithsesi, Partizani, ka qenë ndeshja më e mirë për mua e Erzenit. Ka bërë gati 6-7 minuta shumë të mira në raport me ndeshjet e tjera, në ekuilibër të plot,
pa u zhbilantruar me atë synimi që edhe një pikë me Partizanin nuk është keq, por që diferencë e bën kualitetet. Okej. Okay. Ndërkohë Genti shënon Da Silva dhe Hoti, këta e zgjidhin ndeshjen që janë në fakt edhe golshënuesit e Partizanit. Është vërtet për minutat të cilat Hoti ka pasur në dispozicion, ndoshta ka raportin më të mirë të minutave me gola, sepse shpeshherë mos themi që nga janari ai është shndërruar në një lojtar alternativ, pra nuk ka qenë gjithmonë në 11-ën kryesore. Kjo për shkak edhe të formës së mirë të Da Silva, i cili edhe pse nuk e ka gjendjen optimale fizike, po ka ato cilësi që ndoshta asnjë nga lojtarët e Partizanit dhe në momente të veçanta bën edhe atë 10-ën që në futbollin e sotëm më ndër ndoshta sikur po zbehet figura e 10-ës, pra fantazisit, por Da Silva është ai i cili kombinohet mjaft mirë me Mban. Dhe mbi të gjitha i përshtatet mjaft mirë edhe skemave të trajnerit Kolela, i cili që nga derbin në Moskabon nuk e ka përdorur në skemën me 3, po ashtu edhe Cara mund të jetë penalizuar. Përgjithsesi, skuadra e Partizanit, me aq sa unë kam ndjekur, është një skuadër e cila vendoset dhe luan mjaft mirë, pra imponon futboll kundërshtarit pjesën e parë, më pas ka një rënje graduale, shpeshherë futet edhe në presion, siç ndodhi jo vetëm në ndeshjen me Laçin, por gjithashtu edhe në ndeshjen në Rogozhin, pra një skuadër e cila vuan, ndoshta kjo edhe për shkak sepse mund të ketë një fan në vlerësimi, ndonëse ka ndodhur gjithmonë psikologjik. Po, unë e pyeta personalisht trajnerin Kolela, mos ndoshta ka edhe një ngarkesë fizike, sepse kemi parë edhe shumë lojtarë të cilët mund të dëmtohen. Jo, tha nuk është kjo arsye. Më shumë i referohe fakti që ndodhin tashmë në vendin e dytë të shkëputur, pra kishte një far presioni dhe ai gjithmonë mundohej që këtë presion ta shmangi duke mos ia transmetuar këtë lojtarëve, po është më së pranueshme kur ti interveston lojtarët, ato nuk mund të thonë që Partizani nuk është për kampion, sepse një gjë e tillë është e papranueshme. Pavarësisht se trajneri mund ta ketë luksin dhe ta thotë këtë gjë, por mos harrojmë që Partizani personalisht për mendimin tim mendoj që për diçka është kampion këtë vit, sepse ka inkuadruar në fushën aq shumë lojtarë të rinj, ndoshta sa nuk i ka të gjithë superiorja. Dhe kjo është një garanci për të ardhmen. Dhe pa diskutim që trajneri Kolela për këtë meriton vlerësim dhe mbi të gjitha ka guxuar. Ndërkohë, Sokolin duhet ta pyes pak për Erzenin. Pse kjo ecuri e Erzenit 6 javët e fundit? Asnjë fitore, madje nga këto janë 4 humbje. Ndoshta tani ato po ndjejnë atë frikën e fund kampionatit dhe gradualisht po bien shumë në renditje. Nëse Erzeni ishte një nga skuadrat më të bukura në fillimin e kampionatit dhe në të palogjikshmen për po ta kapesh nga ana sportive, tani ato po vuajnë shumë dhe e kanë kompromentuar shumë veten e tyre, sepse pozicionin patjetër janë në vend të 7 dhe vjen keq sepse krijuan një skuadër nga hiçi me lojtarë shumë të mirë. Kishim produktivitet për para, kishim pak stabilitet, ndërsa tani nuk po e gjen atë rrugën e dur dhe me ja gjitha të... Mungesa ndoshta, se kanë dhe shumë mungesa, si do më shumë mbrojtje, ka shumë problem. Po gjitha këto janë pjesë... Tani kanë edhe vëmendjen e çdo kundërshtari. Tani më ata konsiderohen domethënë si skuadër. Megjithatë unë mendoj që Erzeni nuk rrezikon, edhe po dalin play-out, ka shumë diferencë me skuadrën në kategorisë së parë. Ai qoftë edhe me flamurtarin, vaje si të kap. Vaje çfarë mund të jesh ke çfarë fizike. Tu do jemi edhe do më kujtoni që nëse jo vetëm Erzeni, edhe Kusi ose edhe të utra, çdo skuadër ka diferenca, kështu që nuk besoj se do rrezikoj më shumë se sa ke play-out-i. Por janë në situatë vështirë dhe trajneri shoh dhe këto deklaratat e veta, domethënë nuk janë shumë të qëndrueshme. Herë nxjerr një problem tjetër, herë një problem tjetër. Megjithatë unë mendoj që ato do e marrin veten dhe do ta kalojnë këtë situatë vështirë. Ndërsa për Partizanin, te kam Elaçin Erzeni në Laç javën e ardhshme. Ndeshje tepër e vështirë. Betejë janë të gjitha tani. Betejë. Ndërsa për Partizanin, unë për mendimin tim e shoh si ekip më të mirë dhe më të fortë se Tirana. Nga janari e në vazhdim. Por ato nuk kanë qenë ndryshmëri, se për shembull ndeshja në Laç, unë pjesa e parë ka qenë e shkëlqyer nga ana Partizanit dhe nuk e di se si pjesën e dytë ndryshuan dhe domethënë përveç se humbin të ruan. Po, dhe është ajo që tha Gerti ose edhe Genti që tha për mbrojtjen.
se da që skuadrat e kreut gjithmonë kanë presion. Nuk është justifikim që kanë presion dhe detyrojnë që të psojnë gola, sidomos dhe me Laçin dhe me Ignatin. Dhe mendoj që mbrojtja, të më dhënë, reparti mbrojtja, sidomos në qëndër, gabon shumë. Qoftë në vendosje, qoftë në levizje, qoftë në bylje, sepse krati ka shumë produktiv, sulmin e ka shumë të mirë, mesushorët i ka shumë të mirë, kështu që dhe nuk jam dakord me gjithë kampionatin që e kanë kritikuar këtë trajnerin e Partizanit, sepse ai po e mban, do më thënë, nuk është gjë e vogël që të konkuroj me Tiranën, sepse në një javë kritikohet, në javën tjetër ai afrohet Tiranës. Në javën e dytë kanë zgjerë Ilir Daja Partizanin edhe me një merkato të bllokuar edhe pa lojtarë. Ka gjetë Tiranës do gjen neja. Kështu që nuk është ndonjë merit e madhe me kaq shumë cilësi brenda të dalësh në vend të tjerë. Si te kanë zgjerë Ilir Daja, po Ilir Daja është një nga trajnerët është trajner më i mirë. Kështu që po pra. Po e kanë fjalën me merkato të bllokuar, pa lojtarë në dispozicion dhe e kanë zgjerë në vend të dytë. Me kaq lojtarë, kontingjente të dalësh në vend të dytë, nuk është ndonjë merit e madhe. Janë lojtarë. Të rinë. Problemi është ashtu që Partizani, pavarësisht se e ka bërë punë të mirë, po fokusin e ka pas të evidentojë dhe lojtar të rinj. Nuk ka qenë praktik, edhe pragmatik, më tre pikëshin. Duhet në kampionatin të marrë tre pikëshin, të fitosh kampionatin. Është ekip për kampion, nuk është ekip që promovoj lojtar. Qose promovoj lojtar, dakord, Ajaxi promovoj lojtar, është ekip që dali kampion. Unë duhet çdo njerëz të marrë tre pikëshin, që bëu gafën në Tiranë, që unë mëshin në Tiranë me ekipet dobta. E lëm shumë pikë këtu, pse? Dhe duke u nisur me të shumtë të ekipit, Tirana është më pragmatike, ekip më i pjekur dhe e ka ekipin e ka pas më dobët se Partizani, e ka më dobët s'ka për ta gjetë Tiranën Partizani në herë. Po pikërisht. Dhe nëse i merr kampionatin, domethënë është një pikpyetje e madhe për trajnerin, po them për fokusin që ka pas. Po, dhe me që jemi tek trajneri, dua të pyes pikërisht Kriston për deklaratën e tij pas ndeshjes që tha në 12 ndeshje unë vetëm një kam humbur. Nuk është një deklarat, janë disa deklarata. Mirë, thuaj edhe të tjera. Jo, jo, nuk do t'i them, nuk do të përmend deklaratat, se nuk ka rëndësi ajo, po unë sa herë shikoj. A në vazhdimsi thua ti? Thashë po, se kisha fjalën. Do të them këtë gjë që unë sa herë shikoj Kolelën mbas ndeshjes, tani ne përpiqemi të kuptojmë gjithë trajnerët, edhe trajnerët shqiptar që edhe mund të egzagjerojnë pak është fundin ndeshjes, kanë ato emocionet të forta, luhet shumë për ta. Po gjithmonë më kujtohet libri Dimri i fundit i Kadares, i cili pasazhe të veçanta ja dedikon një përkthyes i cili ka një stres të jashtëzakonshëm, sepse do të përkthej një bisedë midis antarëve të byrosë politike të Bashkimit Sovjetik me atyre të Shqipërisë dhe ka merakun e madh sepse ai mund të gabojë një fjalë aty dhe mund të ndryshoni raportet midis dy shteteve. Kjo është rëndësia e përkthimit që natyrisht në fush mbas ndeshjes unë shikoj që është edhe kjo mungesa e çuarjes së mesazhit, sepse ne gazetarët me mesazhe merrem. Të përçoj ashtu siç duhet në mënyrën maksimale. Pyetjen është dhe pak e vështirë dhe pyetjet mund të jenë ndonjëherë dhe më të gjata dhe krijojnë atë problemin që ndoshta edhe trajneri nuk e kupton mirë se çfarë i pyetet dhe duke futur dhe emocionet e tij më tej kalon në fraza të tilla sepse ka mentalitet tjetër ai, domethënë nuk unë e kam parë. Ai nuk duhet përgjigjet si ne, ai përgjigjet si nga vjen, nga ai shtet. Secili përgjigjet me mënyrën e vet dhe ka të drejtë të përgjigjet me mënyrën e vet, po e pash konkretisht në atë moment dhe pyetja që Ledio Pano i bëri nuk pati atë konotacion me të cilin ai perceptoi se ju bë. Megjithatë, me që më bë kjo pyetje, duhet përfitoj të them disa statistika. Nuk janë 12 ndeshjet, por janë 8 ndeshjet e fundit që nuk ka pësuar Partizani, duke filluar nga derbi, që ka pësuar vetëm një humbje. Një humbje. Se përpësime e jo, sepse humbja tjetër është pastaj direkt me Kuksin, që ishte java para derbi, që ka humbur në Kukës 1-0. Atëre, në këtë 8 ndeshjesh, unë kam nxjerr disa statistika, që Partizani ka vetëm një humbje dhe ka 17 pikë. Dhe do të thotë 2.1 në 8 ndeshje. Në këto 8 ndeshje, ka një humbje dhe ka 17 pikë, do të thotë 2.1 pikë për ndeshje. Në këto 8 ndeshje, Tirana që është rivali Partizanit ka 19 pikë, që do të thotë 2.37 pikë për ndeshje. Mesatare e kampionatit, Partizani ka 1.74 pikë për ndeshje dhe Tirana 1.9. Ndërsa me mesatare në këtyre 8 ndeshjeve, sepse dua të dal pak edhe tek kjo sprinti i fundit që kanë të dyja skuadrat, Tirana ka 5 fitore në 5 ndeshjet e fundit, ka 15 pikë, por vetëm duke marrë në 8 ndeshjet e fundit, projeksioni i kampionatit për Tiranën do të ishte 85 pikë, që do të ishte një rekord. Dhe ne flasim për një kampionat çuditërash të dobët ku ka patur oscilacionet e skuadrave. Projeksioni Partizanit në këto 8 ndeshje do të ishte 75 pikë, që mund të ishte shumë rehat kampion në këto 8 ndeshje të fundit. Pra nuk janë 12, janë 8 ndeshje ku Partizani në përgjithësi mendoj se ka bërë mirë.
ka episode dhe të ka e ndeshja me Laçin, të cilat duhen përmirësuar, por natyrisht që është ritmi vrapimi i Tiranës që e penalizon Partizanin. E janë ato episode që kanë quar 5 pik larg Tiranës dhe tani në ka humbur vetëm 2 pik në këto 8 ndeshje të fundit. Megjithatë, ne duhet të kujtojmë prilli është absolutisht humbi shumë pik në prill. Statistikat nuk vjen në urrë, bëj komente, vetëm ajo që dua të them është që Iliaka mos na zgjidh më, ja ku i kemi. Jo. Shikoj se cili nga ne ato detyrë ka. Kampionati në fund merret, s'merret fillim. Por ka edhe një gjë tjetër që është hera e parë që një skuadër arrin 5 fitore rresht në kampionat. Edhe 4. Edhe ke 4 ishte për herë parë. Po, është janë 5 fitore rresht. Tani kjo është gara, është e fortë sprint final. Tirana e paska lënë në fund fitore rresht. Nëse do të diskutojmë shkurtimisht, shumë shkurt, edhe javët e mbetura, avantazhi i vetëm që ka Partizani është që në javët e fundit, në 5 ndeshjet e fundit, janë 4 në Tiranë, nga të cilat njëra është derbi që quhet transfert, dhe transfertin e vetë me të vërtet e ka në Elbasan me Kastriotin, në qofë se mund të quhet transfert. Pa. Fund. Pa. Nuk e mbajmë tani se cila është java direkt, por luan në Elbasan me Kastriotin dhe kjo është transferta e mirëfillt e vetme. 4 ndeshjet e tjera i kanë në Tiranë. Tirana do të luaj me Teutën, javën që vjen në Durrës, do të luajmë me Laçin në transfer dhe javën e fundit me Erzenin në Durrës. Që janë tre skuadra që por Tiranës mbeten edhe 5 ndeshje, mbeten 15 pikë, do të mjaftonin 10 pikë në këto 5 javë për të marrë kampionatin. Patjetër që po. Mund bëni humbje tjetër. E mbyllim diskutimin këtu për këtë ndeshje, por kemi raste të diskutueshme që patjetër goxha ka patur dhe episode. Goxha polemika në këtë takim, gjyqtari kryesor ishte Florian Lata, i ndihmuar nga Ulsit Ferata në dhomën e teknologjisë. Momenti i parë është ky pretendim për 11 metrash. Nuk mendoj që ka qenë 11 metrash, i drejtë ka qenë vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën, pasi futbollisti është rrëzuar përpara se të ketë në një kontakt, kështu që nuk mendoj që kemi të bëjmë me 11 metrash. I drejtë vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Okej, vazhdo. Momenti tjetër është janë dy kartonat e verë të sotës, është kjo ndërhyrje që e ka bërë të ndëshkohet me kartonin e parë të verdhë, i drejtë vendimi i gjyqtarit, ndryshe direkt në kavilinën e kundërshtarit, pa interes për topin, kështu që i drejtë vendimi për karton për faull të kartonit. Humbi topin një moment më parë dhe ka qenë një faull ritimi. Mos e thuaj se ai për topin e zgjati këmbën. Jo pa interes, nuk ka për topin. Nuk ka kapur topin, tash shkoi zgjat për këmbën, ishte me të kuqe. Po. Këtu kemi ndëshkimin me karton të kuq pas kartonit të dytë të verdhë. Këtu është një faull taktik, nuk interesohet për topin, por shkon direkt te kundërshtari, kështu që i drejt vendimi i gjyqtarit. Tu ke të drejtë që nuk interesohet për topin. Aha. Jo taktik. Po kjo ishte më taktikisht sepse shkon direkt. Edhe mund të kalojë. Vazhdo. Momenti më i diskutuar i ndeshjes është ky, i këtij është kjo ndërhyrje ku Erzeni pretendon për 11 metrash për ta sqaruar Hygerta për të pasur një goditje dënimi ose faull. Janë 4 kritere kryesore: pengim, tërheqje, shtyrje ose prekje topit me dorë. Po. Në këtë moment nuk kemi asnjë nga këto kritere, pra ndërhyrja midis dy futbollistëve është sup më sup. Është sup më sup, kështu që supi konsiderohet pjesë e trupit, nuk kemi të bëjmë me shtyrje, i drejtë vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Pra po ta shtynte me dorë ishte faull. Po, patjetër se sup nuk është faull. Sup më sup është. Sup më sup, kështu që nuk kemi as shtyrje, as tërheqje, as pengim. I drejtë vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Këtu pastaj mendoj që ka gabuar gjyqtari, fillimisht ka vëshëlluar për 11 metrash. Është thirrur nga sistemi VAR, nga Ferataj për ta parë përsëri këtë rast, pasi futbollisti i Partizanit ka devijuar dukshëm topin. Ja ky është momenti. Si rasti i Tiranës. Është njësoj, po ta paralizojmë, është njësoj si Vllaznia me Tiranën. Dukshëm është devijuar topi, edhe pasi ka parë pamjet në monitor, është rikthyer sërish dhe ka mbajtur vendimin e tij. Vendimi ka buar i gjyqtarit të fushës, pra i gjyqtarit të lartë. Dakor, po ajo për Gjonit ishte më pastë, ishte ndërhyrje, kurse ky sanduiçi që vjen me këmbën tjetër, së këmbshi, është devijuar topi, prandaj e kam devijuar topi. Ky është momenti. Ky është momenti i këmbën tjetër. Po prapo, kur e kemi shpjeguar dhe Klati po thotë që është mbasi ka larguar topin. Mbasi devijohet topi, e çon inercia për plasjen, kështu që nuk kemi të bëjmë me një moment. Ndoshta ajo e ka futur në konfuzion arbitrin. Sepse do kam qenë, në shumë. Njëri që është penalti. Jo, unë. Gjë e pa që shikohet në të tilla ndërhyrje është drejtimi i topit. Nëse mbrojtësi devion dukshëm topin, atëherë nuk kemi të bëjmë me 11 metra. Pra, çuditshme është që e ka parë dhe me pamje, sepse në rastin e parë sigurisht mund të jetë penalti.
E thërret vari pikërisht për këtë gjë. Ndoshta ka gjiguar dhe forcën me të cilën topi largohet jashtë. Në fush nuk jepet penalti ose duket ndryshimi i drejtimit të topit. Pastaj kur e shikon në sistemin VAR do të kanë një kontakt. Gaboj në fush është dhe dinamika, po themi rrëzimi i lojtarit të Erzenit duket që është rrëzim. Tu është totalisht gabim i gjyqtarit kryesor. Tani e thret vari që ka të dhëna që mund të gabosh. E sheh edhe në monitor që është edhe forca që detoni jashtë është shumë e dyra se para kanë ndikuar, domethënë. Edhe topi nuk është deviju shumë. Topi ka. Është është kacak apo është trim? Jo, absolutisht është nuk ka lidhje me trimin apo fikatën. Ka marrë vendime të mira në ndeshjet e kaluara, edhe në këtë ndeshje ka marrë dy vendime shumë të vështira. Kishin dy rastet e kaluara, po ashtu të ndëshkimi i topi ka ngel gati në vend dhe ajo në fush. Në fush, u dukte sigurisht e penalti. Ti themi, ti gjyqtarë, ti themi që për fat të mirë nuk ndikoi në rezultat. Në fush, pra dinamika e lojës, ku duket që është 11 metër, të thërret vari. Pra ka një element që ti duhet arrishosh të mos jetë penalti. E shef dhe me pamje, e shef që s'është penalti dhe je pra penalti. Qa ta quaj të arbiter? Po mbasë... Kjo episodi, Gjerda. Po e kam ndjekur me vëmendje, ka qenë prezent në pjesën më të madhe të aksioneve, të përgatitur me personalitet, ka statur. Për mua, më ka pëlqyer, se kisha parë me mendje asnjëherë tjetër. Shumë për këtë në gjykim. Po mirë, tani, nëse për shkakun ndeshja do ishte barazim. Ose se tani nuk ka ndikuar, po themi në rezultat, ishte 2-0, hajde 2-1, nuk është e. Shiko, mentaliteti i arbitrit në këtë moment ose ai vetbesimi ka qenë shumë i lartë, sepse ka pasur 4 vendime të vështira për të marrë dhe i ka marrë drejt deri në këtë moment. Këtu pastaj nuk e di pse. Pra sytë e mia janë më të mirë se monitori. Sepse shiko, ai mund të jetë bazuar te këmbë. Domethënë që tha Gerti që ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Me një këmbë, shiko, me ka bërë një rast. Me një këmbë ka largu topin, me këmbën tjetër e ka përdor te këmbën tjetër, ëh. Shiko, kur e shikojmë në monitor është punë për katë në mbrapa, edhe mund ta japi, edhe prandaj ka thonë ai. Isha shiko këmbën tjetër. Shiko këmbën e djathtë. Atë që thashëm vetëm nga ajo. Këmën tjetër, shifë këmën tjetër. Pra nga këmën i po, janë i po. Po për atë... Me një ka lërgu me... Me një ka lërgu me... Me atë... Pra atë e këtë në penalti. Por ne thamë, kur devijohet topi, nuk kam... Po mi po këmën tjetër... Jashtë zone, dhe ishte faul? Jo, absolutisht, dhe ishte faul. Po këmën në bravo. Jo, devijimi topi... Nuk ka lidhje faul, dhe është qeshë për nuk ka lidhje falli është brënda për e rëpër. Këton të vijimi topi. Gjise si nuk kanë dukuar në rezultat, shu që... Qiko, edhe pjesë standartit duhet diskutuar, sepse një parë nuk u dha, tani jepe dhe me varë, shu që duhet të vendoset. Në seminarit e verës duhet të vendoset, sepse... Qiko, në kampionat angles nuk të jepë asë njëri penalti. Në Itali... Edhe ta japin dhe s'ta japin. Kështu që duhet vendosur një standard. Pra vetëm një më parë kishin. Jo, është rasti i ngjashëm. Po, dhe nuk është rasti i njëjtë. Po, rasti i njëjtë. Po, do të japë më parë. Do të thotë edhe me VAR. Edhe zona ku është është ndoshta ai ka parë që është minuta fundit ti, Gerta, dhe nuk ndikon na. Duhet të dalin dhe të thënë që ne duhet të paralojmë. Po, pra, ose mos i prishë statistikën Partizani që pson çdo ndeshje nga një gol, kështu që i duhet. Jo, i prishi vetes performancën shumë të mirë që bëri në këtë takim gjyqtari me këtë. Mirë, këto ishin rastet e diskutueshme në këtë ndeshje, do të shkojmë tek kronikat e tjera, do të flasim për fitoren e Egnatës në Loro Boriçi 4-0 ndaj Vllaznisë, për fitoren e Laçit në Ballç ndaj Bylisit dhe barazimin e Kuksit me Teutën 0-0. Kronika nga Elvan Hasani. Egnatia shkërmoi Vllaznin në Loro Boriçi, poker i rrogozhinasve në vizitën e dytë brenda pak ditëve në Shkodër, por këtë herë në kuadër të kampionatit. 4-0 fiton skuadra e Titovës në një ndeshje të interpretuar mirë dhe duke rregulluar shënjestrën atë që i mungoi në përballjen e kupës. Turbërohen kuqe blut nga kjo përballje, të cilën tekniku Sedlowski provoi ta niste me 4 sulmues nga minuta e parë. Ndonë se ishte Vllaznia, ajo që e nisi më mirë ndeshje në minutët e 23, ishte më lugja që goditi befasish nga jarëzonin duke mposhtur portierin Zogovic dhe duke qetur rrugën e rjetës për miqt, pavarësisht për pjekjeve të shkodranve për të barazuar që nuk munguan por nuk gjetën finalizim, 25 minutat e para u mbyllu me epërsin minimaliste të rrogozhinasve. Edhe fraksioni dytë nisi më mirë për skuadrën vendase dhe vetëm shtylla e portës së Egnatjes ju mohoi shkodranve në minutat e para golin e barazimit. Por sërish për kundër rjedhës të lojës, ishte Egnatia që befasoj, teksa Duamena finalizoi me sukses një kundërshtull të miqve, duke mposhtur portierin dhe mbrojtjen e kuqe bluve, e duke dufishuar shifrat për rrogozhinasit. Egnatia ishte pran golit të tretë 3 minuta më pas, por shtylla i mohoi festën miqve. Megjithatë, goli i tretë erdhi 13 minuta para fundit të kohës së rregull, kur Fernando mposhti Zogovicin.
Me fitoren e ipotekuar dhe lirshmëri në lojë, Rogozhinasit nuk u ndalën dhe në minutën e 83, emrin në listën e golashënuesve e shënoi edhe Jacksoni për pokerin e miqve. Ekinat janë poshtë kështu Vllaznin me rezultatin e thellë 4-0 dhe konsolidon pozitat në vendin e 3 të renditjes, ndërsa Shkodrani dhe Rrëshqasi në vendin e 5 dhe tani e shohin Europën larg nga kampionati. Bibo e Papatunde u dheheqin Laçin drejt një vendi në Europë i pashpresuar vetëm 4 javë më parë. 2-0 në Adush Muça në shtëpinë e Bylisit Vënda, së vlen shumë për të treguar se Gurbinasit nuk janë më skuadra që luan për mbijetesë, ashtu si e tregon edhe renditja. Fundoset shënsoi dhe të tjet pas 90 minutave të luajtura me dëshirë për të fituar, ku shumë raste të humbura para portës e detyruan teknikun kosovar Artur të shoh skuadrën e tij të dalë edhe një herë nga ndeshja e mundur. Jo Alinson, në minutën e 6, friksoi Selmanin e Skerdinja në të 18-ën e një minutë më pas edhe Kaçori ishin imazhi një ndeshje të bërë nga Ballqiotët e të fituar nga Kurbinasit. Fillimi më i mirë i Vendasve nuk ndihmoi shumë skuadrën e Nicës, që doli përpara pas gjysmëore loje me klasikun e kundërsulmeve. Aksioni megjithatë ishte i gjithë në shpejtësinë për të duart rrokitur, ku Manellari gjeti Bajramin, pasimi të cilit ishte një ftesë që Bibo nuk e ka bojë. Një ndëshkim i rënd për Bylisin, për atë që kishte treguar deri në atë moment, edhe pse te Mallakastriotët u munduan të reagojnë. E majta e Skerdinjës në të 38-ën ishte po aq sensacionale sa pritja e Selmanit, që i çoi të gjithën në pushim me 0-1. Shensoi përzieu karta duke larguar Lajthin Eruçin për Qardakun dhe Dan Ladin, ndërsa Nica u mbrojt me Turkain për autorin e golit Bibo. Skenari nuk ndryshoi me Vendasit përpara në kërkim të barazimit, që u duk fare pranë në minutën e 50, kur Kaçori shpenzoi pasimin brillant të Qardakut. Shkodrani tentoi vetë 15 minuta më vonë, por pa mundur të surprizoi Selmanin. Laçi u mbloth në zonë për të dalë pa dëme nga ky moment, por nëse mbajti ende avantazhin, ishte për gabimin përpara portës të Kaçorit në të 68-ën. Lodhja nisi të ndihet në fund dhe Laçit u krijuan hapësira. Nëse Guindo gaboi në të 70-ën e bëri fare mirë Babatunde prej vetëm 5 minutash në lojë, nigerianin mbylli historinë një ndeshje që ndoshta premjoi skuadrën më kualitative, por jo atë që luajti më mirë. Kuksi dhe Teuta nuk kanë shkuar më shumë se një barazim 0-0 në sfidën e luajtur në Kukës Arena e vlefshme për javën e 31-të a Biznes Superiore. Një barazim që nuk bën shumë punë, si për njërën ashtu edhe për tjetërën skuadrë që luftojnë për të larguar nga zona e rrezikut. Pavarësisht barazimit pa gola, në shtëpinë e Verilindorëve në fakt u zhvillua një 90 minutësh i luftuar, ku si Kuksi ashtu edhe Teuta goditën edhe shtyllën. Dorsakët pretenduan edhe për një 11 metrësh kur kishte kaluar një orë lojë, por me ndërhyrjen e varit u evidentua një fall në fillimin e aksionit. Gjithsesi, verdikti 90 minutave ishte një 0-0 që nuk bën shumë punë për situatën ku ndodhin të dyja skuadrat. Verilindorët ndodhen në zonën e ftohtë, në vendin e 8, ndërsa AK ndodhen në vendin e 6 me 39 pikë, por ndjekësit janë shumë afër dhe gjithçka mund të ndodhë. Themi përsëri në studio, do të flasim për fitoren e Egnatias në Loro Boriçi ndaj Vllaznisë dhe sigurisht do ta nis me Muçën. 20 minuta luajti Vllaznia, pastaj vetëm Egnatia. Jo, problemi është që e lutën dhe një ndeshje përpara, domethënë, trajneri duhet të kishte marrë masa, duhet të kishte pa potencialin e këtij ekipit. Duket që është një trajner që nuk e njeh mirë kampionatin shqiptar, domethënë ai eksperimenti që bëri Vllaznia që hoqi trajnerin ka dhe 5 javë. I ka kthyer, ju ka kthyer bumerang, domethënë. Por bëri edhe për mua bëri edhe ndryshime taktike që e dobësoi skuadrën në aspektin mbrojtës. Sepse Vllaznia dihet që është një skuadër që e ka pas forcën edhe tre lojtarë mes fushës, që ata fillon një fazë stabiliteti, edhe nuk e di pse i hoqi këta dy lojtarë. Domethënë luajti me dy dhe natyrisht me dy lojtarë tjetër anësor që nuk janë lojtarë që ndihmojnë skuadrën në ekipin në fazën mbrojtëse. Dhe Vllaznia u kap pjesë e dytë zbuluar fare, trajneri nuk mori masat, biles ai tha që unë kisha frikë që pjesë e dytë do na e bënin këtë, domethënë duhet kisha marrë masa. Duhet ta kisha menduar që skuadrën e Ignatit sa luftonin kampionat ta kishte aty. Një pikë, edhe sikur rezultati, edhe sikur barazim dilte, do ishte shumë mirë. Mendoj që ka humbur dhe vendin e 4 vllaznia, është vend 5. Shumë gjëra, edhe psikologjikisht ekipi me këtë rezultat dhe një eliminim nga kupa do jetë goditje shumë e madhe dhe mund t'i humbi të gjitha, domethënë, vllaznia për këtë vit. Mendoj që
ai kërkoj ndjes, domethënë për tifozave, ndoshta ai është i bindur që mund ta ketë vendosur ekipin mirë, por unë pash një skuadër të përfituar aq më shumë që edhe në mbrojtje. Mbrojtja është një ekip komplet, domethënë e kemi diskutuar ne që në mbrojtje vllaznia. Lojtari më i mirë i Egnatis ishte gjatë gjithë lojës ishte i lirë, domethënë nuk ishte lojtar që kontrollonte, ishte lojtar që lundte mas musit tjetër. E merte topin kollaj, gjete hapësira, sepse është lojtar shumë i mirë, inteligjent, gjente hapësira. Vllaznia nuk e di, ka ish dorë edhe nga një lojtar, për shkakun mua ka pëlqyer shumë Ali Vote, lojtar që pa. E përdori Josa dhe filloi që zuri vendin me merit, domethënë, lojtar që u ngrit shumë dhe me ardhen e trajnerit për një nuk zhduket domethënë si lojtar. Domethënë ka maksit të mëdha edhe në drejtim. Po. Dhe në fakt Gerti dua të pyes pikërisht për këtë që përmendi dhe Muça. Pra zgjedhjen e trajnerit për të luajtur me dy sulmues, me Kainën edhe me Balaj. Pra. Në fakt do pson në fazën mbrojtje dhe në vend që të shënoi përpara pson Goliat. Por nuk është problemi do pson fazën mbrojtje, sepse mund të jepë detyra të dyve apo të katërt lojtarëve të vinë poshtë, të jenë poshtë vijës së topit, nuk është se janë vendosur ofensiv dhe s'po ndihmojnë skuadrën. Mua më shqetëson dhe themi çdo javë këtu, mënyra se si do t'i bësh funksional ta dy toret që ke vënë 200 sulmuesët, sepse ti nuk po i ngrën brojtjet anësorë. Ti po shkon me dy anësorë deklaruar, njëri bën një kundër njëshin që nuk është më ai Latifi. Ndërsa këtej vetëm jete shpresa e Ardit Hoxhet që mund të bëj. Që ndoshta më fal janë dhe lojtarë që kanë instinktin të depërtojnë më shumë se sa të harkojnë. Pikrisht. Dhe ndoshta dhe janë sulmues që mund duan të jenë vetë afër portës sesa të jenë më tepër në rolin e shërbysit. Dhe dalin komplet jashtë loje, domethënë arma më e fortë këtyre dyve, qof Kaina, qof Balaj, që duhet të jenë të shërbyer sistematikisht, sidomos në linjat fundore në zonën e fundit. Nuk po ndodh te kjo tek Vllaznia. Pastaj, nuk e ditur që, nuk e di, ndoshta e ka ditur se ka ditur mungesën e kasës, por që aktivizimi i Paulaskas edhe Domenës me dy lojtarë me atë statur, dyqind mbrojtësit e Vllaznisë. Dhe duhet me tre. Duhet bësh një vendosje me tre. Ose duhet të kesh një interpretim, duhet ta mbash një skuadër të themi më të gjatë, por me tendencë për poshtë që mos krijosh atë ndjekun siç ndodhi me golin vrasës të Duamenës, u krijuan hapësirë, u shtri skuadra, u bë gjatë dhe aty goditin. Lojtari më i mirë, më i shpejt dhe bridhe diferencën që vin nga krahu djathtë, zhvendoset nga brenda, u dheq prap topin dhe prap mbrojtësat nuk kishin gjendje për të rikuperuar. Dhe zgjedhje dhe tregon ashi qare fare që nuk e njeh akoma në skuadrën dhe ai është i pastaj pasar... ndryshimin fal gjendë ne në qendra janë ndryshimi nga 4-3-3 në 4-4-2 domethënë është rrënjësor si ndryshim se ndryshon shumë pas ndeshjes që duhet mjaftojnë 4 ditë ndryshon shumë për të kaluar nga një ndeshje që luajti me Ignatia në kupt kalosh më një herë ndoshta do kohë që të kur e pash ndeshjen e parë që bëri një 4-2-3-1 të themi me Marku Ndiet që shënoi dhe golin pastaj uli në stol pastaj kaloi me 4-3-3 ulet Alivoda në stol, ulet Marku në stol, ndeshin tjetër do duhet në kontributit tyre, ti nuk i ke humbur, pak të nuk i ke dhenë, nuk i ke ndëruar dritat që ki besim të kata, dhe... problem... Unë e shoj që ke fituar ti me Dinamo në kampionatë dhe je këshu në dëshi, po duhet të shosh pak edhe minutajë, së shera e pare. Gjendit ti ke luajtur në Shkodër, pra e di çdo të të mbash atë fanel veshur, e një dhe ambientin, e një dhe tifozerin, çdo të thot për Shkodrën dhe Shkodranët, të mundesh 4-0 nga Egnatia, një ekip që nuk ka shumë histori, po themi, nuk ka shumë eksperiencë në superiore, e megjithatë vjen të bën poker. Sigurisht që është diçka e rëndë, duke pasur parasysh edhe pritshmëritë me të cilët është ndërtuar kjo skuadër, madje edhe ne që jemi e shikojmë si sport dash tashmë, do të thonë që nga momenti që skuadra e Vllaznisë e ruajti skuadrën në janar, pra nuk bëri atë çka bëri Tirana dhe Partizani, pra shitën elementet e tyre më të mirë dhe rindërtuan skuadrën, përkundërisht skuadra e Vllaznisë madje e përforcoi me lojtarë të kombëtarës tonë dhe të gjithë kishim sy se çfarë do bënte Vllaznia dhe për ato momente mori pra atë petkun e vërtetë të qenë pretendente kryesore për kampion. Për sa i përket gjendjes së skuadrës së Vllaznisë dhe konkretisht ndeshjen me skuadrën e Egnatias, unë do ta doja ta bëja analizën që nga ndeshja e mërkurës, sepse kur e shikon kështu 4-0, thua që ka bërë Nami. Por në rezultat i tillë mund ishte bërë edhe me sjaf. Me ndryshimin e vetëm që skuadra e Egnatias mbas 3 ditësh rregull përmirësoi shinjestrën.
Pra ato rastet cilat i humbi që në mesjavë, i shënoi në fundjavë, dhe sigurisht të gjë e bërë... Ja bërë të letë vllaznia. Ja bërë shumë të letë vllaznia, por e cekën dhe të dy ish profesorat e mi që Trajneri nuk e njeh skuadrën, por nuk është faj trajnerit në këtë rast, sepse edhe informacion që ai duhet kishte marrë duhet ishte shumë më i gjerë, sepse të luash para 3 ditësh me Harris, cili është një tipik 10, të lësh në winger i djat, dhe Hoxha është në stol, më pas Hoxha futet dhe shënon, dhe ndeshjen e radhës ai luan mes fushor krah, pra në 4-4-2, ndrohet Gurishta, pozicionohet mbrojtësi i djat, ndërkohë që atë rol e ka mbuluar gjatë gjithë vitit Në mungesë të Gurishtës, Smaili dhe më pas... Smaili ka qenë i dëmtuar, ka qenë i dëmtuar, po ke krujën. Po, ok. Cili e ka bërë atë gjë, kështu që ti edhe ato cilësi shumë të mira, të cilat kanë lojtarët, në atë skemën e përhershme që nga java e parë, 4-3-3-shit, pesha e madhe që të dy mesfushorët, Boshnjaku dhe Jonuzi kishin këtë ndeshje, nuk ishte lehtë, dhe mund të shikosh fare mirë tek tranzicioni i golit të psuar, të golit dytë që bën Duamena, ku Jonuzi duket vërtet i shpartaluar në mesin e fushës, dhe sigurisht që mbrojtja e Vllaznit ka pasur shumë, shumë probleme, mungesa të shumta, është detyruar shpesh i Gurishta për, ndoshta për dy faza të luajë në qendër të mbrojtjes, ajsa edhe ai nuk donte më të luante aty, por nga halli, dhe sigurisht që nuk është një gjendje mirë për skuadrën e Vllaznis, dhe atë çka ndoshta e donte më pak të vit kupën Republikës, atë edhe do jetë misioni i pamundur për të. Po pra. Në fakt, Sokol, 1-1 në mesjavë me Egnatian, pëson 4 gola në Loro Boriqi dhe tashmë e pret një ndeshje teke, që duhet t'i luaj të gjitha për gjithë shka, sepse humbet, po themi shansin nga kupa, por mund të humbasit e shansin edhe në kampionat. Tani, unë nuk jam shumë i mendimit që trajneri nuk e një skuadrën, sepse një trajner, kur vjen, i mjaftojnë 2-3 ditë dhe e kupton se ç'a brumi ka. Po është e pa falshme që u bën 3 trajnera duke futë edhe me lotin një javë, do më thënë ose vazhdimësi e trajnerit i Osa, që nuk po i gjejnë vendin lojtarëve. Do më thënë kjo është shumë e pa fal, do më thënë nuk falet, është gabim shumë i madh, ose faj rënd. Profilizimi, ose sepse skema 4-3-3 mund vetveti mund bëhet edhe 4-4-2, nuk kanë lidhje, do më thënë brenda lojës ato mund ndryshojnë. Por, që ti të bësh një pressing ultra-ofensiv me dy mbrojtësa qendre që më duke cikur po kthehen në kohën e Bërdaricit që kishin probleme dhe psonin shumë gola, për shembull i ka bëu Gjigja një gol nga mesi fushës, ato ishin shumë lart. Ti e shef tani që po luan me lojtar shumë të mirë, se Egnat e ka sulmuesa shumë të mirë. Domethënë syu që i kanë gjetë ato lojtar, nuk ka gabu dhe i kanë gjetë Domethënë lojtar shumë të mirë dhe ti mos bëni lojë ose një skem ku të bësh një pressing ofensiv, pra trish, presësh edhe të luash sepse gjithmonë Vllaznia luan hapur edhe ka atë domethënë po atë që thot Genti për Gurishtën, të marrin mbrojtës nga 19 ata përgatisin se tash nuk shkon kur një lojtar nuk luan me dëshirë dhe ke gabon shumë ka i vend, se ma e me më përsorqimin gjithmonë thot për Gurishtën, që nuk luna ty, po të shikalon javë, javë, mas javë dhe ti, pra ndethe me shfaj shumë mirë matë kjo, morën balën, shumë mirë lëtartë komptarës me eksperiencë. E tha dhe Kristo që nuk merve shumë nga kjo punë, thot, të shiti ke dy winger. Dhe si, si... jam ka që sigur, dhe Latifi, Latifi, Latifi dhe Mali. Për Latifi do që njësën ato. Jo, ta jemi eksperiencë me vite, pa Latifin së tërvite, si e gjitha të në përneshe. Me gjitha të unë them që Vllaznia kualifikohet, se që kam një bindje që kualifikohet. Po këtë bindje nga e ke? E kam të bindje, nuk e di se nga më vjen, po Vllaznia kualifikohet. Mirë, nuk po merremi kështu me legjenda urbane. Kristo, çfarë të bëri për shtypje më shumë në koment, se ndoshta analiza shumë u bën? Po u tham thuajse të gjitha. Për ta nisur pak nga ajo që thot Kolin, ndoshta fakti që Egnatia luan pa tifoz në stadiumin e saj, ndeshjen e kthimit, dhe është një fakt shumë interesant që Egnatia me 18 pikë është e barabartë me Bylysin për pikët në shtëpi vendet e fundit. Po. Nuk jep maksimum, edhe pse me Vllaznin në dy sezonet e fundit, ndeshjet që ka luajtur ka fituar 3-0 në Rogozhin. Tani, kjo, futbolli prandaj është i bukur se ka këto pikpyetje. Megjithatë, ajo që dy gjëra që më bën shumë përshtypje ishin të ndara. Pra, vështirësia që hasi Vllaznia dhe të gjitha këto ndryshimet, një çoroditje me një pyetje që mund ta ngre këtu që mos ishte e nxituar largimi Josës për shembull.
Dhe në krahun tjetër funksionimi i jashtëzakonshëm i Egnatias që për mendimin tim kjo ka qenë ndeshja më e mirë që të paktën unë mbaj mend dhe kam parë Egnatias dhe kampionatin e kaluar edhe këtë kampionat. Kan funksionuar gjithçka, ne kemi thënë javë pas jave që ka qenë një skuadër spektakolare e bukur që të shijonte ta shikoje, por hera herës humbiste brenda ndeshjes dhe nuk arrinte të merrte fitoren, qoftë ndonjëherë as barazimin dhe kishte një deficit pikësh edhe në javën e fundit dhe mendoj që kjo ishte ndeshja perfekte e tyre, sepse nuk lejuan asgjë dhe në ato 20 minuta të para që Vllaznia tentoi, ata u mbyllën mjaft mirë, kanë luajtur mjaft mirë si në mbrojtje, po edhe dy brazilianët e më pas sulmi. Dhe një tjetër pyetje që ndoshta teknikë mund ta diskutojmë shkurtimisht është që kjo ndeshja më e mirë. Shkurtimisht Gerdi Jonje, vetëm shkurt nuk di flas. Jo, ajo që më bën përshtypje është që ndeshja më e mirë e Egnatias në këto dy sezone, pak të që nuk e diskutoj fare që Kasa është një talent jashtëzakonshëm, po pak Kasën dhe bën një ndeshje të jashtëzakonshme të tillë në Shkodër, si ka mundsi? Ja bëri të lehtë Shkodra. Kemu ça më mirë përgjigje. Ja bëri të lehtë Shkodra thonë. Ja bëri të lehtë Shkodra. Edhe shpartallimi nuk ndodh dy herë. Shpartallimi nuk ndodhte. Edhe ata brazilianët kanë shkëlqyer për tej golave, po goditën dhe shtyllën dhe thash mund të shënonin sërish. Gerdi, një fjalë për gjithë. Gjithë janë argëtuar shumë në fush. Mungesa e Asës nuk i Kasës nuk i dha shumë gjerësi, ama u fokusuan në thellësi. Paulaskas dhe Duamena aty e vendosën. Domethënë nuk shkuan një kundër njësh në linja dhënësore në thellësi me dy qendrorësit e ngadalë i goditën. Më shkurt se kaq nuk. Po pra nuk mund. Jo, ma bëre borxh. Nuk mund. Gjithsesi komplimentat shkojnë gjitha për Egnatia për këtë fitore. Klajdi? Nuk kemi moviol në këtë takim. Rezultati ka bërë gjithta që të menaxhoi mirë ndeshjen, kështu që nuk kur ndeshja është kaq e bukur Klajdi deri. Minutat e moviolës le të bëni specialistët për. Mirë, flasim për barazimin e Kuksit dhe Teutës 0-0 pa gola. Ndeshje vendosja në tabelë, domethënë e bën ndeshje shumë interesante. Normalisht Teuta donte që mos humbte ndeshjen, edhe kurse Kuksi duhet patjetër domethënë që ka procente. Bën ndeshje relativisht e mirë domethënë. Pati nuk u ngjit në ato nivelet e një ndeshje superior, por ishte një ndeshje e niveleve të vendeve që këto ekipe mbajnë domethënë. Edhe mendoj që edhe barazimi që rezultati më i drejtë. Ku ti shërbeu më shumë kjo pikë, Gerdi? Është që pranoi edhe vetë tekniku i Teutës. Martini, po. Martini, ndeshin transfer. Ajo që më shqetëson më shumë te Kuksi është që nuk është më e skuadër frikshme, nuk është më çdo kundërshtar që luan kundër tyre, mund të shkojë serbest edhe tentoj të fitojnë siç ka ndodhur shumë skuadrave. Domethënë këtë sezon duhet të. Po për këtë sezon flasim. Nuk e ka humbur. Nuk është bërë shumë pajësore, domethënë ai nuk është më indikimi i fshatit vendas që do fitojmë se s'bën këtu në fushën tonë dhe transfer do shikojmë, po kam një gjë. Janë të thyshëm, edhe pse siç u përmend që kanë bërë ndeshje të mirë, por duhet nëse s'bën një 3 pikësh se me gjysmë pikë më. Dhe ata sulmuesit e prishën shumë punë me këtë ndeshje mendoj unë. Sulmuesi, sidomos sulmuesi brazilian ka humbur raste që praq luhet në kampionatin tonë. Po, patjetër. Megjithatë, edhe Hallaçi dhe Taipi deklaruan që Kuksi mbieton. Sa dakord je me këtë gjë, Gjenti? Unë kam thënë drejtën që javën e parë. Do flitet. Po ç'kem ata për në momentin. Ishin zonë si të. Vaj kalendari, nuk e di ç'kem. Që në momentin e parë trajneri Hallaçi ka marrë drejtimin e skuadrës kuksiane, pra në humbjen kundrejt skuadrës së Partizani ishte më si bind që skuadra do mbietonte, pra kundohen në pozita shumë të vështira, por mendoj që mungesa e vëmendjes dhe mos fokusimi i saj tek objektivi real, pra her pas here duke tentuar edhe objektiva më të lartë, ka bërë që të rrezikojë dhe ky objektivi që duhet ishte në realitet, pra pritshmëria më e madhe për këtë skuadër, ka bërë që kjo skuadër të ketë luhatë të mëdha, ka humbur disi nga ai agresiviteti që përmendi Gerti dhe gjithashtu kanë filluar dhe disi të prishën balancën në skuadrë. Këtë ndeshje mungon dhe portieri Tafas, mungon dhe Basha, mungon dhe Taipi, pra një skuadrë cia kanë filluar dhe ato problemet e para, dhe ne dim shumë mirë kur fillon çarja nga brenda, shumë e vështirë të rekuperohet, dhe e përmendi dhe thoma që në qoftë se sulmuesi kryesor i saj, pra Barbosa, i cili u fut në pjesën e dytë, ndoshta një sakrificë fare të vogël të bënte, me siguri që skuadra kuksiane do fitonte, sepse kishte raste shumë të pastra, kishte
sulme të cilat me një moment të sakrifice shërbimi mund edhe të shblokonin ndeshin, por gjithashtu edhe momente të fund mund edhe ta humbisnin. Sigurisht nuk kanë momente të qeta për skuadrën kuksiane dhe pa diskutim që mundohen disi të japin dhe gajret, kur themi ne që duke... Shumë e sakt, fjala e duhur kjo. Ndërkohë Sokol, javën e ardhshme, pikërisht nga këto dy skuadra, kalon edhe titulli, po ta themi kështu figurativisht, sepse kemi një Teuta Tirana, Partizani kemi një Kuksi Partizani, apo Partizani Kuksi. Partizani Kuksi, Partizani Kuksi. Kë sheh më të avantazhuar dhe kë sheh më në vështirësi? Në këto dy takime, u shoh më të avantazhuar të utën. Dhe Kuksin më në vështirësi. Po sepse luan fushën e vetë, mund t'i rikthehen lojtar, ndoshta nuk ka argjuar shumë energjik të ndeshje, se u dukte një ndeshje që asnjë ekip nuk donte ta fitonte. Po dhe me këtë teorinë që ne nuk hymë për një pikë, mu nuk është se më pëlqen shumë. Se dakor, ti mbrohesh për një pikë, po duhet të shkosh edhe për para të shënosh. Sepse, pa tjetër. Sepse nuk, këto ndeshet 0-0, unë nuk i kuptoj edhe ndosht ato kam bërë një farë logarie dhe po përgatitet me Tiranën, sepse edhe ajo ndeshet 13-0 Tiranën të Uta për kup, nuk është se më duket se kjo 0-4 Vlaznia Egnatia. Kështu që më të avantazhuar shoft të Utën, që do marri pik. Ndërsa Partizani Kuksi, Partizani është shumë afër fitores dhe nuk ka diskutim për mendimin tim gjithmonë. Rase e diskutuash me jemi tepër vonë. Thjapi në fushë myrtja në monitor, dy momente, i kemi një rast 11 metrëshi, ku gjyqtari Kreshnik Thjapi nuk e akordon në fushë, më pas thiret nga sistemi VAR për ta rishikuar, ky është momenti, pas një fallin me sfush, vjen kjo ndërhyrje, ku dukshëm është 11 metrës, gjyqtari Thjapi akordon korne, thiret në rishikimin e pamjes, por për para kësaj ndërhyrje në zonë, kemi fall nga ana e sulmusit të Teutës ndaj mesfushit të Kuksit. E pranoi penaltim, por e ktheu për fallin në mesfush. Sistemi VAR është hapur për 11 metrëshin që ishte flagrant dhe falli i drejt vendimi i përfundimtari i gjyqtarit. Rasti tjetër është pretendim për karton të kush direkt. Nuk mendoj që kemi karton të kush direkt pasi është sulm premtues dhe jo dënimi i rastit pas të shënimit golit. Pasi ka dhe dy futbolistë të tjerë ngjitur. Po. Një fjali, Muça, se jemi tepër vonë për fitoren e Laçit në Ballsh. Laçi ka bërë një kërcim kështu spektakolar në fund të kampionatit. Po pra është në vend të katërt. Ka arritur tani duket se po ecën pura Nica edhe për Kupat e Evropës. Domthon ka bërë një mbyllje. Po kjo deklarata është se thonë që ne bëjmë lojën edhe të tjerët bëjnë gola. Tristo, dy fjali për këtë deklaratë. Ka qenë gjithë mbyllësi gjithë kampionatit. Ti kur e shikon mbyllësin që fillon ndeshjet edhe bën raste, të krijohet ajo vedia që do psoj gol. Kështu ka qenë për mendimin tim, kjo e ka penalizuar. Mungojnë sulmuesit kryesorë që të kthejnë gol aksionet e krijuara dhe për këtë arsye ndodhet në atë vend. Domthon luan bën futbollin e tij, nuk është agresiv, nuk e ka atë odorim në superior shka, po bën lojën e tij. E kanë natën ata që kanë shkëpur portat atë. Një vit hyn. Domthon e ka dhënë menën. Mirë, një rast jemi në fund, po. Një moment për Moviol, mendoj që kemi një vendosje të krahut ndaj sulmuesit të Bylisit. Është një moment ku vlerësohet vetëm nga gjyqtari pasi dinamika e lojës bën vetëm vlerësimin e gjyqtarit pasi është pranë aksionit. Unë shkoj me gjyqtarin, pra nuk kemi të bëjmë me 11 metrash. Oke, faleminderit Klajdi. Mirë, kemi mbritur në fund të rubrikës sportive edhe për këtë të hënë. Falenderoj shumë në mënyrë të veçantë Gentian Muçën që na bëri vizitë dhe suksese në vazhdim në të gjithë aspektet, Genti. Faleminderit shumë Sokol Bulkut. Faleminderit shumë Shkëlqim Muçës, Kristof Thoma, Gerda Gjiu dhe Klajdi Kolaj që jemi si gjithmonë në javën e ardhshme, java e 32. Sfida shumë interesante për më tepër edhe në momentin ku jemi. Egnatia Bylis, Kastrioti Vllaznia, Teuta Tirana, Laçi Erzeni, Partizani Kuksi. Sigurisht një nga këto ndeshje do të transmetohet drejt për drejt edhe në Radio Televizionin Shqiptar. Unë ju lë takim të hënën e ardhshme, si gjithmonë në orën 22. Faleminderit për vëmendjen.